Rama ka ditëlindjen, mesazh i veçantë i dashur kryeministri im, sot të dy në një ditë, muaj dhe vit. Kryeministri i Shqipërisë feston sot 56 vjetorin e lindjes. Kryeministri Rama, i cili është në mbyllje të mandatit të dytë qeverisës, feston sot ditëlindjen. Ai konsiderohet një ndër politikanët më me influencë në vendin tonë gjatë 30 viteve të fundit. Rama e nisi sot ditën me një urim për pavarësinë e SBA-s, por shumica e ndjekësve të kreut të qeverisë në rrjetet sociale e kanë uruar kryeministrin me rastin e 56 vjetorit të lindjes. I dashur kryeministri im, të dy sot kemi ditën e lindjes, në një ditë, muaj dhe vit. Ta gëzojmë së bashku këtë ditë duke pasur shëndet dhe qetësi shpirtërore. Gëzuar ditëlindjen. Edhe 100 vite jetë i shëndetshëm dhe i lumtur. Ka qenë një prej mesazheve më të veçanta drejtuar Ramës sot në ditën e ditëlindjes së tij. Përveç Amerikës, gëzuar dhe ti kryeministër 56 vjetorin e lindjes, jetë të gjatë e të lumtur, mes njerëzve tuaj të dashur dhe për ta e për të mirën e krejt shqiptarëve gjithashtu. Ishin mesazhe të tjera. Dy gëzime në një ditë, njëra për Amerikën ta gëzoj festën, tjetra ta gëzosh ditëlindjen dhe 100 u bësh jetë të gjatë dhe të lumtur me gjithë familjarët e tu të dashur dhe çdo zemra. Ta kalosh bukur sot, ishin disa nga mesazhet e para që mori kreu i qeverisë për ditëlindje. Para se të vinte në pushtet në vitin 2013, Rama mori drejtimin e Partisë Socialiste në 2005, si dhe qëndroi në krye të Bashkisë së Tiranës për 3 mandate radhazi. Nuk dihet nëse do të ketë ndonjë surprizë në këtë ditë veçantë nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ai lindi në Tiranë në 4 Korrik 1964.